Mirëmbrëma, unë e Marlin Disa, kjo është special report në ABC News. Apeli i posaqëm do të vendosë të hënën për masat e sigurisë nda i sali berishës. Gjukata e posaqme ka dërzuar në apel dosim për ishkure ministrin dhe dhëndrin e ti të akuzuar për korupcion. Berisha refuzon sërish, a i tha sot se nuk do të shkojë në gjukat dhe nuk do të marrë në dozim, dorzim zarfin e mëritur në parlament që i njofton edhe zyrtarisht për masat shtrënguese që janë vendosur nda i ti. Gjukat e shkallës së parë ka dorëzuar në gjukatën e apelit ankimimet e ishkru e ministrit Sali Berisha dhe dhëndrit të, të tia marë për Maltesi, të cilët kërkojnë shuarit të masës së siguris. Gjyshtarja Iliriana Oldashi do të vendosë më 29 në orën 9 për kërkes në avokatve të berishës, për ndryshim dhe shuarje të masave të caktuar andajti, nërsa kjo datë përkone edhe me datën kur ishku e ministri duhet të paracitet në prokurorinë posaqme, në zbatim të vendimit të gjukatës dhe në më datën 26 të torë. Më mbrojtës të berishës dërzua në sekretarinë e gjukatës së posaqma në kimimin e plotë ku kundër vendimet për masën e sigurimit personal detyrim e paracitje dhe blokim të pasaportës. Të një të nënkërkes për shuarja ose ndryshim të masës së siguris, kanë depozituar në gjukatën e apelit edhe avokatët e jamar për maltezit, që pëmbat në burg për akuzën e korupcionit dhe pastrimit të parave. Gazelia e Tiberisha Berisha se nuk të të ndryshoj kurs. Nuk kam marrë asë një kërkes. A do shkoj, ku do shkoj në avokat, avoketrit? Në tanë në apelit. A, avoketrit janë të autorizuar të ndjekin procedurën, sepse nuk e kam të lehtë unë që të vendosë për një qenërim para shtetëror, nuk mund të vendosë kur unë atë. Gjukatë e më është përpjekur të gjesa liberishën dhe në kuvendin e Shqipëris, pasi dështoj të marë firmën e ti në seli e shtëpi për të vënë në djeni për masat e siguris. Gjukatë e dërgoj në kuvend dy shkresat të cilat i adresoheshin shtetasit nën hetim Saliberisha. Një kunjet me detyrimin për të pareqitur dhe për të mosdali është vendit dhe, dhe një të dytë për të saktuar se këto masa shtrënguese ndajti janë në fuqi për kundër pretendimit të avokatve të Berishës. Por se Li nuk e ka marrë këto dokumenta, edhepse kuvendin Shqipëris e ka njuftuar për mes e-mailin zyrtar deputetin se i kanë ardhur të zarfa. Mandej administrata e kuvendit duke qënë se Berisha nuk ka një zyrë as një grup në parlament të zarfet e pahapura, ja ka përcjeli i shkru Ministrit me post për në nëselim blu. Berisha janë bëlliderën postjerit të kuvendit për mes një deklerate për gazetarët. Falë, kjo shkres nuk është njoftur, kjo shkres i është drejtur kuvendit, në thonë tani nuk kërkon njoftim në salibërishës, po jështë dërguar, pëse jështë dërguar të shpjegoj, pëse jështë dërguar në kuvendit të shpjegoj vetë ajo dhe s'kapi. Nga Dibra e Dirama e quajti 21 janari një krim shtetëror që duhet ndëshkuar. Kryeministri tha se vendimi gjukatës së Strasburgut ka provuar që gjukimi i drejtësis vjetër për këtë qështje ishte një fars, ndërsa Rama komentoje dhe aksionin blokuës të opozitës të cilin e emërtojës si shfaqa kërcen prifti nga belaja. Duke të rëmbetuar se spaku nuk erdi as nga Hëna, as nga Amerika, as nga Bashkimi Europian, por e solën socialistët, Edi Rama e komentoj si dhe në blokuset e opozitës si të lidhur me drejtsin e re. Nga Dibra, kreu i qeveris ju tha demokratve se nuk do të fitoj në zhë, as nëse hipin bi të e kuvendit. Janë ditë shumtuara shumë për politikën, por janë ditë shumë të mirë për Shqipinë. Janë shfaqe shumë të neveritshme, që e ulin shumë politikën në sytë e njerëzve, po arsyet pëse ndojnë të shfaqe janë shumë pozitive. Nëse do të vijë në skenën e teatrit për shkopis, do të kishtë titullin kërcen për i nga Belaja. Për e dirama 21 janari është një krim shtetëror, dhe vendimi i fundet i Strasburgut provojë se gjukimi që i bëri drejtësje vjetër kësaj qështje ishte një farsë. Gjukata e drejtë dhe njëriut dje në vendimin duke praktikisht e të gjithë procesin fars që është villuar në Shqipëri për një stenja Një nga ato krime që kurën e kurës nuk beten pandëshkuar, sepse është një krim shtetror. Ky vendim është një tjetër kulm në një rrug të re që sa po është hapur për drejtësinë në Shqipëri. Të gjithë atyre që po bje në rrjetën e drejtësisë, të tive apo kundër shtarve politik, Edi Rama ju jo tha se po gjenë belan të cilin e kanë kërkuar vetë dhe duhet të mbajnë vetë. Fjolivet, Pas vendimit të gjukatës së Strasburgut për Alex Nikën, kodi procedurës penale e detyron prokurorin të rihap e timet për 21 janarin. Spak dhe prokuroria e tiranës nërkoj e kalojnë në njëra tjetërës ping-pong kompetencen për rihapin e timet dhe në këtë situatë pritet që gjukata e lartë të vendosë cilat do të angazhohet. Të dyja prokurorit nuk i pengon as tjetër veç frikës për të rihapur e timin për vraset shtetërore që ndodhen në, në bulevardë. Njësoj si dosja gërdeci edhe për njës një janarin verdiktin se qëfar do ndodhë me këtë qështje, do e apë gjukata e lartë. Familjarët e Alex Nikës një nga 4 të vrarët në bulevard, që këm se jetimet i krye prokurje posaqme, për njësër funksionarë është e lartë, përfqi dhe ishkër ministrin Sali Berisha dhe ishkër ministrin e brëndshem Lurëzim Basha. Rihapja e jetimeve ishte sugjeruar edhe nga Strasburgu në mars të vitit 2019, bas pa disë familjarëve të zivjerve izit, hekurandedës e tha ikë por nga ajo kohë prokurit e tiranës nuk ka avancuar me këtë qështje dhe nuk ka bërë asin veprim hetimor. Vendimi 2 i Strasburgut, për asin e Aleksnikës vjen në në muaj pasi familjarët këmgullin në spak se qështja duhet hetuar për te akuzës e vrasjes nga pakujdesia dhe kërkua nga struktura e posaqme, hetime për vrasjen e rethana cilësuese dhe grup i strukturuar kriminal, por spak shpalli mos kompetencë dhe e dërgoj dosjen në prokurin e tiranës për shkak se këtë qështje, po hetoje për e prej tyre. Nga anë atjetër dosja se ambaj të ende në sirtarë dhe prokurisë të kryë qytetit me argumentin se janë në pritë të akte ekspertizës së predhës që i mori jetën nikës nga një laborator në Itali. Prokurit e tiranës deri në transmitimin e kësaj kronike nuk ju përgjish pjotive zyrtare të abët së njës, se në shfarfaze i nën hetimet për vrasin Alex Nikës dhe a do tjetë pjese hetimeve vendimi i Strasburgut. E sigur të është që vendimin e 4 viteve më parë organi akuzës e 4 administruar, por ende nuk ka një konkluzion apo vendimarje, por vendimi Strasburgu tashmë vendos në një tes ligjor dhe moral, organet e akuzës, pasi kodi procedurës penale, një një 450-ti, thuaj se e detyron progrurin të rihab dosjen. Morale pasi drejtsia e re, progrurin e spak, tashmë nuk kanë nësë një argument, përveç frikës, për mos hetim të rritë vrasjeve shtetërore në 21 janar. Frakë Qupi më bashkohet në studio për të diskutuar qështjet për cilat ne e, nisëm këtë edicion informativ. Mirësërët. Fremderit. Së bashku me qështjen e 21 janarit për cilën Strasburgu shpre, e, duke evoluosur praktikisht krimin shtetëror për cilën është folur kaq e kaq vite, A është kjo qështje e treta që plotëson le themi atë shkëmbin e madhë cilin duhet përdojrë të drejtsia për të thyrë politikën, pra gërdeci, kemi një afer korruptive së qështë ajo e klubit partizani, tashmë vjen dhe 21 janari, qëfar do me thoni e kam të treja këto? Kjo është, si thua shombrella, juridike, ligjore, hetimore, e tri dekadave të të, të politikës që ka kryer krimin në Shqipëri. Sigurisht që gjithë politika nuk mbulohet me me vetëm tre çështje të mëdha. Ju përmendët tre çështje shumë të mëdha që janë hapur të vetë më të mëdha që për të cilat politika është angazhuar, publiku është angazhuar, individet janë angazhuar. Po ndërkohë mos harren edhe një gjë që përgjithsisht është fshehur në lajme. E, sigurisht jo me së mund të, të akuzoj për me dashje, për është shëhur për arsujet edhe të një e, mos perceptimit të, të thell, mos harojmë se ka njësur rihapja e, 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 e krimit të vitit 97. Me, me kuqovën, me, me qështjën e kuqovës, e, me rri gjukimin e qështjës kuqovës, nëse e vini re, ka njësur dhe 97-a. Do të thotë që atje ka një vendim gjukatës së lartë, dhe zakonisht vendimet e gjukatës lartë, se përgjithësisht janë precedent. Që do të thotë se e tërë që e nëndet e shtatës, pas këtyre do të hapën. Shfar pëndodhë? Pëndodhë dhe një gjë që realisht njerëzit në vendin tonë e kanë pritur, e kanë kërkuar, e kanë qënë për drejtësi, por në tërko kanë humbur shpresat. Ishë kishë humur të gjitha shpresat se një ditë do të gjykohen këto qështje për dy arsye. E para se e shikonin, autorin e shikonin shumë të fuqishëm dhe shumë të, të dhunëshëm, si që ishte qeveria Berisha dhe vetë vet Berisha, dhe dyta se kur nuk kishin par një drejtësi të vërtet që u shkon, shkon gjërave në thelbë kur ka të bëjnë me me kërëtarin e shtetë. Mirë po, në këtë rast, krimi nuk është njësoj si një krim si shdo krim, bje fjalla i humbi si jetës, i vrasjes, i, i vjedhjes, e tjere, et tjere, si krimet kundër personit, a kjo është një krim që nuk mund të fshijet, nuk mund të fshijet për rësui se autori është shumë i malë, është shumë i gjërë, është teti, nuk mund të fshijet shte, një person që kryen një krim, si që ka konstatuar të rbota dhe ne, mund të fshijet, mund të shkojt, mund të arratiset, mund të ndroj identitet, pasaj edhe mund të vdesë, dhe mbetet pak marja ndërsa shteti është aq i mathë dhe është aq i përjetëshëm dhe është gjithë kohës këtu dhe është i dukshëm nga gjithë, sa që kërë kryen kryme kunder personit, kunder njëriut, e, nuk mund të... Po jemi, jemi vetëmi, besoj se jemi vetëmi shtetë nëse vinë në, rejë në hartën e Europës, pas 25-ës që kryejmë krime i shteti, kryejmë krime krim, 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 kundër njëriut. Dhe qëndrimit dhe sotme, ose të kove të fundit, përfshirë ato ditës e sotme, qëfar në thonë? Pra, Zoti Rama ka një qëndrim neutral, të recia është lejmi mirë, thota i që po vepron, nga anë tjetër, Zoti Berisha vazhdojnë të kontestojë procedurat ligjore që uh, gjukata i ka quar qoftë edhe me një procedur ashtë pak do me thënë se sa, sa që është njoftimi zyrtar për të paracitur në oficerin e policisë gjyqësore. Nuk do të shkojë tha, asë të, jan, të, të mdhejn, jan, në në Janë, sigurisht, janë tre elementë të mdhejnë që janë duke në fushën e, po e quen fushën e drejtsis, a fushën e betes për të fituar drejtsi, është mësarëm e para shtetet e bashkuarët Amerikës, e dyta është maqëranca, qeveria shqiptare, dhe treti janë jan, fajtorët, janë berisha me, me të tjerë. Cila është mardhenja tani? Sigurisht që unë nuk e konsideroj të, të mirë qenë ose nuk e konsideroj të rëndësishme faktin që Berisha nuk do të shkojë atje. Për mua është një tentativë, sigurisht të dështuar, një tentativë për një marveshje me qeverinë. Dërmë të thënë, Berisha tenton o me qeverinë ose me ambasadën e shteteve të bashkuarat Amerikës, tenton t'i ap një gjë, tenton t'i kërkoj një gjë dhe të shkëmbej një gjë me të. Unë mendoj se deri tani, tani Berisha ka shkëmbyrë dëndrinë. Por, duke shkëmbyrë dhëndrin me, me të drejten, uh, Berisha ga boj sepse u gjetë vetë brënda qarkut. Uh, pranoj fajnë. Pa, pa tjetër, që pranoj fajnë, pranoj se është piesë. E shikoni që tani nuk e përmend më dhëndrin, sepse të shtoj me atë, atë aferë. A ishtë këti kam betur vetëm atje, nuk e përmend njëri, këj përret të shkoj të përgjigjet dhe ndërko nuk e ka mëndjen më të kështat me të kullat, se kështat me të kullat janë gjeja me thjesht në krimin shtetëror në Shqipëri. Berisha përret Gërdecin, ku ka kryer 26 vrasje, përret njëzën janajnë, ku është ekzemplar në, në, në krimin shtetëror në gjithë gjith botën e bardhë, dhe përret me siguri sinjallet të tjera për... për kohët e thella, e tjerë, po e shfarë po, po kuptojmë tani, dhe shfarë njeri është shumë me ne hapur, është një gjë që tashmë ra miti, kishtë e mitë e pas mitë e drejtësia, ndër cilë që edhe miti saliberisha, por këta ngritë një mitë tjetër të procedurave, miti i procedurave ra. Tani, ra dhe një mitë tjetër shumë i rëndësishëm, miti që drejtësia nuk me me të shkuarën. Në tradicionale dhe dhe, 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 dhe që, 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 e cila vepronë në, në, në sigurisht në edhe në ditë tonë, për që shpesh herë nga trojnë dhe me, me të drejtë në një hapja një qështje të kaluar, hap tërë situatën e një, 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 një drejtësit munguar në, në të shkuar. Uh, Alex Nika praktikisht është njëriju që edhe pse i vdekur, uh, po hap tërë kutinë e pandores ku, ku janë kryrë krimet. Dëmë thënë, nuk ka më, ajo së që ishte thënë si në përdhëmë, si për që spaku nuk do të pyes më për nëse skur ka ndodhur dhe se nëse është parashkruar krimi, tash më kjo gjë ka rënë. Do të thotë që parashkrimi krimit dhe dhe procedurat për, me cilat është nëmbajtur gjithkohës qeveria Berisha dhe vetë Berisha, tani nuk, nuk funksionojnë më. Falenderoj që ishë në studio. Falenderoj të juve. Qeveria sot miratoj marveshjen për emigrantët që u firmos javën e shkuar nga krye ministrat Rama dhe Meloni dhe pas këti momenti, kjo protokoll do të qyrtojt në komisionet parlamentare dhe do të miratohet në parlament. Për të miratuar, mjaftojnë vetëm votat e socialistve. këtë të mërkur, qeveria kaloi marveshin e arritur mes Italis dhe Shqipëris për emigrantët. Protokolli dhe kërcuar nga Rama dhe Meloni e kaloi këtë hath të procedurës dhe stacioni radhës është kuvendi Shqipëris. Marveshja dhe, dhe nështrojt fillimisht debatit në Komisionet Parlamentare dhe më pasot miratohet në seancën plenare. Për kalimin e saj duhet një shumica thjesht votash. Pra mjaftojnë vetëm kartonët i e shilë të socialistve e nuk nevojitet një konsensus politik. Duke miratuar me në qeveri, majoranca tregoj kështu vullnetin për të mos humbur ko për këta akt, për të cilin, se qëta kryeministë e Meloni, parashikimi është të vihet në jet në prënver. Mërveshe parashikon që emigrantët që njësën për një itali, të hynë në Shqipëri për me sportet të shëngjinit dhe të trajtojnë në një kamp në gjadër të leshës. Aty, kapacitetit maksimali pritjes do të jetë 3.000 persona një kosisht. Kostot financiare do të i përbaloj të gjitha Italia dhe emigrantët do të qëndrojnë aty dhe të, të përfundoj shqyrtimi i kërkesave të tyre për azil. Në rast refuzimi si pesmarve shes, Italia i lërgonat ta nga Shqipëria. Protokolli ka shkaktuar debatet në dyja vëndet, ku vijet në pikpujeti e respektimi të driteve të njëriut, përsa ko këta refugjat janë njësur për një vënd të bashkimit e Europian dhe, dhe do të devijohen në një vend tjetër që nuk është pjesë e Unionit. Brukseli ndërkohë shprehet pro marveshjes Rama Meloni për emigrantët, Komisionerja për emigracionin thasë se nuk shohin as një shkelje të kjo marveshje dhe ajo nuk i cënon ligjet e bashkimit evropian. Marrveshja nënshkruar nga Kryeministri Edi Rama dhe homologja e ti Gjorgja Meloni për ndërtimin në Shqipëri të një qëndre për pritjen e emigrantëve që mbërrin në Itali, deri në përcaktimin e vendimit sa i përket kërkesës për azil nga ana e tyre nuk shkel ligjin e bashkimit e Europian. Vlerësimi është dhën nga komisionerja për emigrim në bashkimin e Europian, Ilva Johansson. Ajo thë nga Bruxelles se kjo marveshje nuk shkel ligjin e Unionit 27 antarësh, bi qështjet e emigracionit paliqëm. So, first, the agreement... Së pari sa i përket marveshjes mes Shqipëris dhe Italisë në bje migrantët e palishëm, si pas vëzhgjimeve tona, ajo nuk shkel ligjet e bashkimit e Europian. E gjitha kjo pasi është një marveshje mes së dy vendeve dhe është i ashtë legislacionit të unionit. Në përgjitën e saj për pyet e në lidur me rastet në gjashme të këture marveshjeve në vitin 2018, Kur bashkimi Europian i konsideron të të palishme mërveshet për transferim të përkoshëm të emigrantëve të palishëm jashtë ashtë vendeve të bashkimit Europian, komisionerja theksoj se sa i përket mërveshjes mes Shqipëris dhe Italis, deri më tani nuk janë parë shkelje ligjore. Kjo deklarat e komisionerës të bashkimit Europian për emigracionin latë nën kuptuar se mërveshja mes Shqipëris dhe Italis nuk do të dërgohet për shqyrtim në gjukatën Europianet të drejtsis. Marveshe e rritur mes dy vendeve erdi pas e Italia, po përbalet me një fluks të pa precedente emigrantë të shprej më shumë se një viti, ndërsa ekipet e kërkim shpëtimit kanë fokusuar punën e tyre në detin mes dhe, me s'dhe, për shkak të varka dhe të shumëta me emigrantë që vinë kryesisht nga vendet afrikane. Një trup i masakruar është gjetur pranë gjamis në dzarë në Sarand. policia gjeti në vendjarje kokën dhe një trup që ishte në proces dekompozimi. Pritet që të zbulohet është më identiteti i viktimës, ndërsa ka dyshime për Leonard, Theodorin ose Fatmir Sulevarin, të cilët janë të zhdukur muaj më parë dhe që dyshohet se mund të t'jenë vrarë në atë zonë. Indar në dy pjesë dhe i hedhur mes mbeturinave, kështu u gjetë pranë gjamisë të zarës trupi i një buri. Ky është vendi ku u gjetë trupi dekompozuar i një personi. E shtrateti janë marrë nga policia dhe janë nërguar në laboratorin e policisë shkendësore për të përcaktuar se kujti për kasin. Filimisht u gjetë koka. Burime nga grupi e timor thanë se mbetja trupore në prak dekompozimi u zbulua nga një banori zonës mbrëmine e martës. Më njësën e të mërkurës, ekspertët dhe forcat të shumë të policore më rritën në vendjarje dhe në apsiren mes dy mureve të gjamis, pak metra nga vendi ku u gjithë koka zbuluan edhe trupin të gërëposur. Indet e buta konstatuar në kokë e trup në ngrenë dyshime se njarja e rëndë kriminale është afert dhe ka ndodur pak muaj më parë. Filimishtu dyshua se mbetje trupore mund të jenë të njërit prej personave të zhdukur në prill të këti viti, Leonard Theodorit, i njohur si Koqole, ose shokut të tifat mirë Sulovarit. Herët në mëngjes aty mbëritën më edhe familjarët e sulovarit të cilët këqyrën mbetjet kockore të gjetura, por atës se qfar pan dhe kuptuan nuk pranuan të andanin me medjat. Hetuesit me gjitha të kanë edhe dyshimet të tjera për trupin që dyshojt se i përket një mashkull i rreth të pesë djetave. Si pas burimeve mbetjet trupore mund të jenë të ndonjë bariu, apo refugjati që ka gjetur stre pra në gjamis. Por fjallën e fundi do të thonë ekspertët e Institutit të Policis Shkencore, të cilë do të egzaminojnë në laboratore e shtrate gjetura për të zbuluar se kujti përkasin. Paralelisht, Hetimet vjojnë edhe për zbardhje në rëthanave të njarje së rëndë kriminale. Njëftoj të mbish radion ABC News në valet 105 fëmë. Do të me zhvillimet e fundit në 105 fëmë. Behar Bajri pritet të mri këtë të mërkur në Shqipri pasi autoritetet franceze i kanë hapur rrugë ekstradimit të ti. 23 vjeqari i njohër edhe me mbjemrim Bajrovic u kap në Paris në shtator të këti viti, ku edhe fshihej pasi prokuroria e posaqme akuzon për 5 vepra penale në sajtë dosjes metamorfoza. Behar Bajri kërkoj edhe azil në Francë, gjë e cila u refuzua, kanë qëmë pikërisht autoritetet franceze dhe belgetet cilat solën një dosje voluminoze me përgjime dhe biseda në Skype për logaritës pakë, ku më pasu zbuluan vrasja e Gjimboricit në Vaun e Dejes dhe tentativat për vrasje të kleanth Musa Beliut, Dorian Dulit, Gjens Tafilit apo Ibrahim Licit. Më 6 gjesht persona të arestuar në kuadrë të dosjes metamorfoza me akuzat për vrasje grup kriminal dhe korupcion u lanë në burg nga gjukata e posaq me apelit, me styre edhe ish prokurorit Gjevahir Lita dhe ish shefi operacionales në policinë e shtetit Olton Bistri, si dhe biznespeni Pëllum Gjoka. Apele i posat që më vendosi burg për jetë për Ardian Qapjan, Florenc Qapjan dhe Olsi Lekun për vrasje në Gentian dhe Nezir Beqirit në vitin 2021 në Elbasan. Nërko, Klajdi Dokoli dhe Etjen Cani u dënuan me nga 25 vite burg, me 15 vite u dënua Ervis Bardhi, personi që bashkëpunoj me drejtsim për të zbardhur në gjarje në rëndë. Gjykata apelit të posaqëm dënoj me burgim të përjetë që mardjan e Florence Chapen, si dhe orë si lekun, për vrasjen e gëntjane në Zirë Beqirit, gjarje kjo e ndodhë në vitin 2012 në Elbasan, ndërsa me 65 vite burë në totalu të nuan tre bashkëpuntorët e tyre, Ervis Bardhi, Etien Cani dhe Klajdi Dokolli, Ardjan e Florent Shapja cilësoj nga prokuroria si organizator të vrasës së babe birë, ndërsa në gjarja u zbardh nga dëshmia e bashkëpuntorit të drejtësi Servis Bardi, që në fund të dënua me 15 vite e heqë lirie. A i ka të reguar se Ardian Qapje e kishtë ofruar 50.000 euro për vrasin e gentian beqirit dhe babaj të ti në zirit. Dyshohet se vrasin e porosit për shkak se gentian beqiri, po gjykoj për vrasin e sokol qapes, në gjarje kjo e në vitin 2005. Të mërkurën apelil në, apeli në fuqi vendimin e shkallës e parë për 6 pandeurit, nga anë atitër avokatën mbrojtës të Ardian Qapes, I kërkuojnë gjykatës që klienti tyre të shpadhevi pa fajshëm, pasi si dëshmitari është i pa besueshëm, dhe prokuroria nuk ka prova për implikimin e ti në këtë njëjarje. Por përveç që konklusionëve të avokatve, Ardian Qapja, dërzojnë në gjykatë edhe një material me 30 faqe, ku thuaj se procesin dhe ti për vrasen e babe birë është montuar nga prokurori Ilbasanit, por kjo kërkes nuk u mor parasysh. Tek ABC News, pi kalë faqa jonë e internetit dhe të gjeni si gjithë një, detajt e zhvillimeve kryesore nga vendi rajoni dhe bota, mund të nëndishtin në kore dhe në radio në 105 fëmë dhe në rjetet sociale. Këtu do të ndajemi bashkë, një shkëputje shkurëtër dhe pas pak vjenë Sport Center me nërtan priftin. Miro pafshë.